shkruan Skënder Minxhozi. Herën e parë u tha se me deklaratat dhe sjelljen e tij në fushat i prishi opozitës zgjedhjet e 25 prillit. Tani thuhet se po i del para të keqes amerikane që po afrohet dhe se po përgatit rikthimin në partinë e tij pas largimit nga presidenca. Ilir Meta ka ridal nga guacka e kreut normal të shtetit për të zhytur në liturgjitë e tij të zakonshme kundër Ramës, ambasadores amerikane dhe cili do diplomat tjetër apo edhe shtet që nuk përputhet me interesat dhe pozicionin e tij aktual. Dalja hapur kundër Erdoganit në ditën kur presidenti turk dorëzonte çelësat e shtëpive të pastreve të tërmetit në Laç, shënon një degëzim tjetër të konfliktit që Ilir Meta ka me një listë të gjatë personazh dhe institucionesh brenda dhe jashtë Shqipërisë. Nuk duhen, kaq është e gjithë e vërteta. Ka qenë një ndjesie lashte politikës shqiptare se me Sali Berishës dhe Ilir Metës qëndron një shiriti pa prerë kërthize, i cili daton qysh në vitet e hershme 90. Berisha dhe Meta kanë konsumuar mes tyre shumë tepër paqe e dashuri në distancë, sesa konflikte e sherre, duke qenë pa më dyshje alianca më afatgjate politikës shqiptare. Të gjithë janë prishur mes tyre në një moment të caktuar. E vetmja dyshe që i ka qëndruar korave duke u paraqitur dhe bashkuar dhe koherente në momentet më delikate të këtij vendi, ka qenë ajo mes Berishës dhe Metës. Të dy janë duke e themeluar këto kohë atë që mund të quhet fare mirë, kisha e sovranistëve në politikën shqiptare, një lloj projekti qesharak që parashikon se vendi ynë mund të sfidojë shpërfill cilin do që Saliu dhe Iliri e konsiderojnë si të papërshtatshëm. E gjitha kjo në emër të ndërtimit të një qëndrimi kryenetshme dhe me sovran të tipit të Orbanit në Hungari. E kot të thuar se krahasimi me Hungarin dhe me Orbanin, me të cilin Berisha e Meta ndajnë edhe inatin për George Sorosin, është grotesk dhe i pamundur, ndërkohë që hungarezët janë antar tashmë të konsoliduar të BE-s. Ne shqiptarët jo vetëm që i ulemi anash tryezës europiane, por jemi një demokraci e brisht dhe e korruptuar që mund të bjerë me një grush demokratësh të mamurasit, siç thot doktori sa herë që kërkon një metafor force dhe kërcënimi. Në daljet e fundit, kreu i shtetit ka hedhur benzin mbi deklaratat ekstreme të Berishës kundër amerikanëve. Të njëjtën gjatë si vale dhe teksti kanë pasur edhe fjalët që Meta ka adresuar ndaj të huajve në përgjithësi. Dy politikanë të vjetër që e din më mirë se kushdo që po ja fusin kote e që megjithatë vazhdojnë të tjerrin peshishkën e vjetër të dumbabizmit shqiptar. Paralelisht me maisjen e sherrit brenda PD-s që si shkak fillestar ka shpallje nën grata të Berishës nga SBA, edhe qëndrimi i presidentit ka ndjekur një kurb shoqëruese televizjeve të Berishës. Meta ka qenë nga shtatori një lloj ëngjëlli mbrojtës i foltores në distancë, duke inkurajuar opozicionin ndaj Bashës në PD dhe duke mos i kursyer sulmet e hapura ndaj tij. Në konfliktin e rrezikshëm të 8 janarit Meta e zbuloi vetë se kishte shkëmbyer mesazhe me protestuesit e Berishës në lidhje me mosprekjen e automjeteve në oborrin e PD-s apo edhe me sjelljen e përkrasve të ish-kryeministrit, se çfarë pune ka një kryetar shteti me automjetet private të nënpunësve të opozitës në parkimin e partisë. Këtë veç një president i përfshirë kokë e këmbë në telenovelën e demokratëve mund ta shpjegojë. Ilir Meta po i afrohet largimit nga posti që mban formalisht që nga vera e vitit 2017, nuk është se do të ndryshojë ndonjë gjë kur të mos jetë më president. Nuk është se ka qenë i tillë, me vullnet të plot personal, qysh nga dita kur ka bërë betimin. Do të jetë kryetari i LSI-s me kotë plot dhe me stemën e partisë në jakën e xhaketës, e vetmja gjë që i mungon aktualisht. Kalimi i Metës në zanatin e opozitarit të qeverisë Rama 3 i jep një impuls të pamohueshëm projektit të foltores, të mbetur në pikë të vdekur pas sulmit të dështuar mbi Bastijë të 8 janarit. Mbetet shumë interesant të shihet se si do të marrë formë konkrete bashkëpunimi Berisha Meta gjatë verës, kur kreu aktual i shtetit të heqë kostumin presidencial dhe të ketë të gjithë lirinë e shpengimin e imagjinueshëm për t'ia thënë të gjitha ato që mendon palo shtetit që i ka shpallur nën grata aleatin e vjetër strategjik. Me pak muaj vones, Meta po nxiton të rreshtohet për krah doktorit, për t'i dhënë edhe një shtytje tjetër makinës së ngecur në balt të revolucionit paqësor të Sali Berishës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.